Hajde bujrum. Ish be hajde bujrum. A e lulla si. Ja, ti që si ja jemi mirë. Kështu kështu. Ama ne erdha në lulla. Pak po. A si ti më Klaudia? Ja, unë jam djali tine. Ish be djali Po, që të a vjet. jemi mirë si i ku je. Për me djali ai të bajore. Djali tine. A djali bele që ka kështu? Po. Emrin? Emrin në Rëshde. Rëshdi? Po. A je djali për me të bajore? Po, po. Ku është ai se jeva Sa pas sot? tanguci me? Sa së për momentin. Ku është? Sa këta jetë apa. Ish be djali vetëm ai vjetë sa i ka kështu po. Druk me qashtu. Sinqerisht po të vite, ai Po, je djali. po. I ka i të rëngjës të Po, jetana? po. A di me ndrej si më të uraja? Po, qysh jam i ndrejtë me i prishë, me qysh ti në Po. Se pi bën gjashë vallai më Klaudi. Po, të i dikon. E kthe ka kamera. Çka po thonë nga djali? A për me je djali më Klaudit aja? Po, po, po. Biologjika kështu kemi. Bjele gjë. Biologjika. Masove ke gjetë baba. Mas 32 vjetë. Qysh e gjete? Po që shtu tu raste. Ja unë me ndreq motorin edhe. Po. Çka i vetë vol? Po edhe një herë s'pranajke. Ha, edhe tana. Po dikur naj Qysh e binde me doktora me me do fokte edhe edhe me doktora. Po. Çfarë fokte? Po e kështu ty kallzu sene që ty ja kujtu për sene. Thua. Po. E çka i kujtuve më interesant ai sa? A? Çka i kujtuve? Po. Çka i kujtuve? Peri natë e tretës nuk jena pokur. Hajde poshtë, hajde. Hajde. E, A u do më more- Klaud. A për me o djali yt a? Ky. Hajde. A? bre. Hajde. Po hatë po të qoj të berberi. Hajde, Po hajde. morë më të morë më çu te berberi, hajde hajde. Kamera, kthev kana, kthev sot i ardhi noti valloi. Ana Pse, ne pse push, pse push. Kthe kana kamera një deru. Se ky për me ka djali. Po, E qysh ke të kallzu pit natë të tretës po? po nuk jena taku kur. Kur? E Po. tana çe binde me fakte? Po e binda me fokte, e, ti kallzue, historin. Ua. Po, bej para luftës. Hajde, baba, hajde. E, o më Klaud. Po, Po, jo, po, çoj, po, po, çoj të E. berberi. Jeva te berberi ka pak të rruj se kom gjë speciale, a? Ka u bo për herë olem baj, kena kry, e kena qëru hesapet e herë me ty. Po e kena qeru po, ha? Ja, mirë është. Po, Po, se ja vash ti njëri me gjibin gjizu. qa ka lidhje, qa ka të kry, qa ka të të re, balo, qa e orë? Qysh me po shajo? Kena kry sene, A për me o djoleta? Më pas me Unë i rrallë Me me të të rrugë rrugë të të prava berberi. djolet. E qysh në pinat e tretës ka dalë me mos e ngotire. Pinat e tretës tove. Po. Qysh e binde? Po, po, mas fal. Po me fokte, bre, me argumente. Cilat argumente? A të kum bind me fokte. Po, më mos e pas sene publike. Se? Po, dhe as, po ta loke. Po, Apo ma le pak se Se kam kam lehet ti që të, du mas me fol. Si të Po. fal se e huvit. Ja, ja, se hup, ja, Qysh për me lo djali ma vjetër se vetëm ma këtu. E kush je ti bre ja, që më Ha? Ka orë me ndreq maturën, ka dalë bre më se asi? Unë jam Murat Osmani. Moroti, qaj që vlen. Ja, ma, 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 ki ka orë me mua, është pi Jo kamenicës. Moroti të ko. Ani de, ani. Për shtë për zgjat. Apo vjen, apo vjen, po pse ko Apo vjen, po pse ko morë më qjetë, nuk jam unë sikur ti me qjetë, pa tëm, pa... Veç mi ka po. Kjo është për më për me rruma, Po. kjo është i mirë. Ky po është djali, ti alo shumë pak i pas ka do lesh, Po, edhe pse pa, vjetë. pa. Ka qenë me po Sa vjet je para bobës? Jam një 12 vjet. Jo, bre, shumë. Kush? Kjo? Sa vjet je para bobës? Ja, hur, mo. Hur, hur, hur. Filloi ti me zot, ku me ditë bobë këm? Filloi ku me ditë sa vjet i pas ke bobë ti. Unë kam barat me i nëjë, Mresi, baba, mresi ka pa. E pse më mbre? E kishta e pre edhe na Me tani. pre, ma mirë edhe mu rrugë me të. Ti ngë, a penal çfarë çon? Ti ngë. Lije se kish me donë me shu, shkojmë bashkë te berberi. Për me ke del interesant me të rrugën. Po. Po shkojmë me të berberi, shkoni të berberi. Ja, shkoni se unë kam A shku pe me le të. bo se kish me shku dikon. Po, ku kemë shku? Ku dhe shko dhe marr këto se vëllai që se s'më vjen. Në me. Se më orë me i nisë, po ti më shkruaj më. Po jena hinë isë, na Ja, më sa valla, E qysh se pse nise, se tash të kam bo shumë djem, po doj më të hini isa. Ku bo, blegoti. Blegoti. Se legoti. Zhurë, zhurë. Cili jo më i vjetër? Po, po, Allah ile. Allah ile. Komente, komente. Allah ile, komente. Jem të gjithu. Jem të gjithu, Allah ile, komente, çfarë ke të thonë? Komente, po, shka, a mund me ku ku jemi, kush jemi këtë që... Ju lutem jepni komentet në këtë video kur ta qesmi, kur ta publikojmë. A është për me djali Maklautit dhe Ruzhdi, ja? Po, edhe le të kallzoj. Po çto ka ka çto ka çto. Po çto po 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 për gjona. Çdo bobe bir, bobe bir. Lart lart këty. Lart, rrini çaty. Pasha zotin. Ma ne fata. Ma ne fata. Ja që e fatera të mo. Hajt. Nal nal ti afroj. Pa. Edhe ta ksyrin, cili jemi për pora, apo pa tjetër. Identik, ha pas Murat. Po kish pa mund me ngre ma thëra pa janë. Interesant. Nal e pa. Hey, edhe le të ksyrin, më si e di cili jemi për pora, apo pa tjetër. Bravo quf, që dura. Që sa janë të lut sa njëri më po djalë veç më ja marr hisën. Ja, më ka pranu më këtë parën herë se mi taku. O, kohe, Pe kumiqi ja keni edhe me këse, dhe më thonë që deri? Po, klientë nderuar, të respektuar po bon. Nga serioze jemi, gjithë po ka pak me humor kemi që. Je s'ka humor, djo letë është. Nuk e kemi. Ju vajdan njoftime që që kanë ditë e publikun. Po, hajde. Na mirë me me Sadriun, me shit blerje, toka, me toka, me shtëpia. Me bicikla. Me bicikla, me motora, me kerre, me çka ke. Kerre. Edhe që shiti, edhe që bleni. Po. Që keni nevojë E janë lajmërën të djali Maklaudi. Po. Ja, ja, ose ose te Maklaudi numër ose tek Sadria. Bën edhe te Ruzhdia, bën edhe te Ruzhdia. Po te Ruzhdia. Po e keni numrin atë studio. Ba, ama edhe te Ruzhdia bën. Studio është në momentin hale, është e thirrë pak plus në dokumentat që kum gjetë në arhiv vetëm, po më takon mu. Studio, Kështë ja shumë. Ja, mos fal tash, mos mos fal pa lidhje, se di po ta kanë ty. Ani, ani, është bacë. Unë jo, po në rregull apo na flesh se ti ja kisa not tash. Lesh, Se je në lokal tonë me baj gore. Po. Qyre, plesh e kena pos, po plesh jemi me do. Që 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 gjuhën që që të nga. Kallzoj që je njoftu në atë tretën se këtë kallzu një se lo. Po? Po, këtë, po? Spja ko makinë. Po, he, ai kallzoi një fakt. Një fakt. Një fakt. Kur na kanë njek, do më honin na ndo. Të një ora lufta dhe se na po mo. Po një fakt që e ke, që e ke. Po qyre brenda me hun, hundën edhe kë pak la ku me si unë, Po vëllai. edhe flakët e ra me pak si unë, Qa është hundën si shqipoj. Dhe jesh, po, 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 hundën që të madhe. Po çfarë ka? Edhe kjo kom me siguri në Zvicër, ko. Ka punu një kohë në Zvicër këtë drejt. E, po dhe me më kom pak. Ka punu, ka punu një kohë në Zvicër kjo. Po jo me matura, që të punë? Ja, të kom jetu. Që të punë ka punu? Po, vëllai atje. E tash, më falë që për drejtë me Zvicër, unë kam me shqiptar. Se këtë e shparë ka po. Mu mërë të qitë i kesë. Po, Allah, mu të qitë i kesë. Kallzoni Po, pasha zotin. Ej, hajde më shkojmë. Po në namën se nja. Apo vjen ti te berberi, për marrë për Ja, ja, s'po kam ku. Ha? Nuk po kam ku se jam do shku këtu në prit. Ha, me luj futbolla? Kena me shku në çatje kena një punë. Le, le, jo, jo, hiç çao gjendja se ti po ik pi pi djallit. E pja djallit profesionin se nisa ma se sa ti si je, nuk i, nuk i dihet, nuk i dihet fatit, ma i ri Jo, ky, ta shpreh, jo ta bëj si le. jeta e bën të vetën, jeta e bën të vetën. Çka pa vjen baca dhe do të shumë mirë. Që shumë mirë. Po e morën punën, a përse?